për më shumë se 5 vjet. Besoj se me janë mohuar të drejtat e njeriut të garantuara nga Konventa Evropiane për të drejtat e njeriut dhe lirit themelore. Ndërto, më rëndësishme është e drejta për të jetuar në liri, veçanërisht e drejta e një njeriu në fazën e fundit të jetës së tij për të jetuar vitet e mbetura me dinjitet pranë familjes dhe në ardhmë e lirë. Kjo më është bërë pa i shkaktuar pa drejtësi askujt, pa ja rrezikuar jetën asnjë njeriu të vetëm. Përkundrazi, kam rrezikuar jetën time jo vetëm gjatë luftës qenimtare, por që nga vitet 1972-73.